Sanxhaku i Qamëris, me një popullsi prej 75.000 shqiptarësh, ka vetëm 18.000 shqiptar të greqizuar. Ishte një gojtari e rrallë në mbrojtje të çështjes shqiptare, por fati i Shqipërisë ishte vendosur. Qamëria u shkëput nga trungu më. Në Qamëri, në acarin e dimrit të vitit 1912-1913, zhvilloheshin luftime të përgjakshme. Vullnetarët Qam, përballë ushtrisë greke të armatosur deri në dhëmb, luftuan me trimëri të rrallë. Gjaku pikoi e hodhi rrënjë mbi gur. Gjakun prej shpatave e fshin me shajak. Kur spatëm armë, ne prej trupit e shkullëm njërën nga brinjët dhe e bëm shpat. Qeveria e Vlorës, mbrojtjen e Janinës, e konsideronte të një rëndësie jetësore për ekzistencën e Shqipërisë. Në një telegram drejtuar Ismail Qemalit, thuhej: ka 8 ditë që Qamëria përleshet pa mëshirë me armikun, deri brenda në qytete. Vendin e shumë burrave të shquar që dhan jetën e kanë zënë gratë, të cilat marrin pjesë direkte në luftime. Një nga këto trimëresha që do t'u printe trimave ishte dhe Daje Sako, nga gardhiqi i Paramithis. Atje, në mulliri i bardhë, Daje Sako ka dal me manxer e me gjerdan. Daje moj, tu lumt dora, sa plumba të shkrep revola. Më 6 mars të vitit 1913, Janina, qendra e vilajetit të Shqipërisë poshtme, ra. Në ditët e para të pushtimit grek, përfaqësuesit e Qamëris e të Delvinës i drejtoheshin Ismail Qemalit. Ata, grekët, dhunojnë nderin e grave, therin fëmijët në sytë të prindërve, çka se kanë bërë as barbarët e mesjetës. Në mars të vitit 1913, 72 krerë të Paris së Paramithis thiren gjoja për kuvend nga autoritetet greke. Pabesisht, kapiten Delianaci, dhe në komandën e të cilit ishin 140 andart, me egërsi shtazarake, masakruan me fika 72 krerët e Paramithis. Masakra ishte e tmerrshme. Burra të therur, kafka të coptuara, gjymtyr të prera. Kush i shikonte, merrte arratim. Praktiste gjithsha. Ky ishte qëllimi i grekërve. Ky është fillimi i tragjedisë çame. Finalizim i saj do të ishte nënshtrimi, shfarosja dhe spastrimi i dhunshëm etnik. Më 30 janar të vitit 1923, u nënshkrua në Lozan Konventa Greko-Turke mbi shkëmbimin e popullsisë. Sipas kësaj konvente, grekët e Turqisë vinin në Greqi, ndërsa turqit e Greqisë shkëmbeheshin me ta duke shkuar në Turqi. Marrveshja përjashtonte çdo shkëmbim të popullsisë shqiptare. Por autoritetet greke, në kundërshtim me marrëveshjen dhe deklaratat e tyre, ndërmorën masa të gjithanshme për spastrimin etnik të popullsisë shqiptare të Qamërisë, duke i etiketuar ata si turq. Në vitin 1923 u dëbuan 10.400 Qam, dhe në vitet 1924-1925 edhe 20.000 të tjerë. Shkëmbimi
u shoqërua me një terror të papar. 17.500 refugjatët grek të Azisë së Vogël që erdhën për t'u vendosur në çamëri, grabitën çdo gjë. Shtëpi e pasuri. Po iki. Si qikën tymi. Foshnjat në gji. Shtëpia mbi shpinë. Ky fati ynë. Një gur në rrokullim. Kuku pas nesh, këndon qyqja në brinj, në fushat e zbrasta, dënesim ullin. Popullësia Çame ngriti zërin e protestës para qeverisë greke kundër dhunës dhe arbitraritetit. Patriotët Çam si Ali Dino, Asaf Ajdonati, Musa Demi, nuk heshten përballë pastrimit etnik të çamërisë. Faik Konica, Fanoli, Mitat Frashëri e të tjerë do t'i bashkoheshin zërit për t'i thënë dal zhbërjes së çamërisë dhe largimit të popullsisë saj për në Turqi. Përfshirja në shkëmbimin e kësaj popullsie shqiptare, duke e konsideruar atë turke, edhe pse s'kishte asnjë lidhje gjaku, gjuhë e zakone me elementin turk, do të ishte një padrejtësi e madhe, e hidhur dhe me pasoja. Të gjithë burrat e Arpiqës isha mosha 15. E latë janë shuar torturave ka më shenëve, janë vazhë me kokposhë, e duke rraurë me kalpësikë në këmë. Tuk e ti moshë e ka poshë, bënë gjithë përra në tholjë, vezë në shqetëma, dhe i tërdimet, dhe pasaj të shqitja me madhe. Kjo kisha vitimi 13, deri në 26. Në 26 dëshojë. Iku regjimi Kostandinve dhe u bërë një farë demokracia që edhe një krije pangollore, krije ministë. Në këto rrethana dramatike për çamërin, dëgjohet zëri i arsyes. Është një zë i veçantë, i një politikani realist grek, i cili në vitin 1926 bëri një deklarat në mbrojtje të minoritetit shqiptar në çamëri. Ky është kryeministri i Greqisë Pangalos. Kemi në epir disa mijë çamër, të cilët i njohim tani si minoritet shqiptar në shtetin tonë. Qeveria inspirohet nga dispozita më të mira karshityre dhe ka vendosur të ndëshkojë pa mëshirë çdo veprim të keq mbi kurrisë të minoritetit nga ana e disa kokëndezurve të papërgjegjshëm dhe mbreti Zog vendosi marrëdhënie reciprociteti me Greqinë dhe bëri të gjitha përpjekjet diplomatike në mbrojtje të minoritetit shqiptar Çam. Më 28 tetor të vitit 1940, Italia fashiste i shpalli luftë Greqisë. Italianët pushtuan një pjesë të çamërisë, pandeshur në rezistencë serioze. Shpresat e komandës italiane për të siguruar mbështetjen e popullsisë shqiptare të çamërisë nuk patën asnjë sukses. Lufta italo-greke përfundoi me disfatën e ushtrisë fashiste italiane, por pas pushtimit të Greqisë nga gjermanët dhe kthimit të çamëve nga internimi e nga ushtria, popullësia çame u ngrit mbi pasionet shoviniste duke zgjedhur rrugën e mirëkuptimit dhe të bashkëjetesës midis dy komuniteteve. E vërteta e ngjarjeve në çamëri gjatë luftës së dytë botërore është ndryshe nga të keqinterpretimet e propagandës greke që akuzon çamët si bashkëpunëtorë të gjermanëve. Popullësia e çamërisë dhe paria e saj diti të zgjedh rrugën e duhur, duke dhënë ndihmën e saj në luftën antifashiste.